Nga sheshin Nënë Tereza, Partia Demokratike ka çelur zyrtarisht fushatën elektorale, duke prezantuar dhe kandidatët për deputet në qarkun e Tiranës. Ka qenë kryetari i bashkisë Lulzim Basha, i cili ka prezantuar ata një nga një, mes të cilëve ra në sy mungesa ish kryetari të Komisionit të Ligjeve, Ilir Rusmalit, i cili është i 17-ti në listën e Partisë Demokratike, por që nuk mori pjesë në këtë manifestim. Lulzim Basha, i cili mbajti fjalën e hapjes në këtë aktivitet, ka akuzuar liderin e opozitës Edi Rama si bllokues të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në të njëjtën linjë me kryebashkiakun, ka qëndruar edhe ministrja e integrimit Majlinda Bregu. Dy vite më parë, ditën kur unë shpalla zyrtarisht kandidaturën për kryetar të Bashkisë Tiranës, deklarova para jush se Edi Rama nuk është armiku ynë. Po çfarë mund të them sot për Edi Ramën? Ai bllokoi integrimin evropian. Misioni dhe pasioni i tij është një dhe vetëm një, bllokimi. Dhe është i njëjti model, të cilit i tham lam të mirë nga ky shesh dy vite më parë. Ti je shkatruesi. Sali Berisha është ndërtuesi i këtij vendi. Ti je bllokuesi. Ne jemi ata që do ta çojmë këtë vend përpara. Ti je anti-shqiptari dhe këtë e meriton. Ndërsa kryeministri Berisha në muzikën moderne të këngëtares Rihanna ka ftuar shqiptarët i bashkohen në 23 qershor, koalicionit të djathtë. Sipas tij, alternativa e bllokimit do të marrë fund në 23 qershor, duke filluar nga Tirana. Me 23 qershor, qytetar shqiptar, qytetar të Tiranës, janë të ftuar të vendosin për alternative, për modelin e vokacionit të tyre prendimor. Ajo alternativë sot, me cinizëm ekstrem, e quen vetën Aleatë e Shqipërisë Europiane. E vërtet kjo, sa që është i vërtet, zotimi një prilli, zoti Basha, demokratët e Tiranës dhe të Shqipërisë, falderojnë ty për rotacionin që i bërë zot Trama. Rotacionin e ty, ja bërë Koqo Kokzima, të tretin, do t'ja bëjë Tirana, do t'ja bëjë Shqipëria. Ditën e martë, Partia Demokratike do të mbajë një tjetër manifestim në qytetin e Durrësit, ku do të prezantojë kandidatët për këtë qark.